Një gjërdan 2600 vjeçar prej Harli ekspozuar në një muze në Shëba u shkëthyer autoriteteve turke. Gjërdanin nga mbretëria e lashtë e Lidjas ju dërzua zyrtarisht zyrtarve turq në një ceremonin në konsulatën e Turqisë në Boston. Gjërdani gjatë rreth 20 cm është bërë nga Harli dhe ruaza në formë shege. Objekti prej Harli ishte vjedhur nga provinca turke e Manisës dhe ishte kontrabanduar në Shëba në vitin 1982. Gjërdani ishte ekspozuar në një muze në Boston për shumë vite. Ministri Turk i Kulturës dhe Turizmit tha se 20 artefakte historike janë kthyer në Turqi që nga fillimi këtij viti. Po sjellin një tjetër artefakt historik të Anadolit në Turqi, duke rritur totalin në 21, tha ai në një postim në rrjetet sociale. Ministria shtoi se Gjërdani, i cili ka vlerë të rëndësishme historike dhe kulturore për rajonin, daton në shekuj 6 ose 5 para erës sonë.